Sot në Now me Erla Mëhillin. Të tjera të dhëna në duart e hakerave iranian. Edhe sa do të vazhdojnë këto sulme? Çfarë po bën qeveria për t'i ndalur? Po me aksionin e ndërtimeve pa leje të nisur më shumë bujë, çfarë ndodhi? Zhurmë për të spostuar vëmendjen apo vullnet real? A është hequr dorë përfundimisht nga rritja e çmimit të energjisë? Çfarë fshihet pas mbylljes së shkollave turke? Dhe kush është çmimi që po i paguajm presidentit Erdogan? Të pathënat e largimit të plot fuqishme të partisë Arben Ahmetajt dhe hetimet për dosjen e inceneratorëve. Amnistia fiskale, lufta brenda PS dhe betejat e ardhshme elektorale. Për të gjitha pyetjet që shqetësojnë shqiptarët, kryeministri i vendit Edi Rama, përballë moderatores Erla Mëhilli në Now. Sot, ora 21 në Euronews Albania.